Gjukata apelit në Shkodër ka lënë në fuqi masën e sigurimit arrest me burg për 5 personat e vëndën akuz për portunimin e një 15 vjeqare në tarasht të mirditës, rasti cili u zbulua në maj të këti viti. Artan Kaqori, Ermal Tarajë, Albert Mola, Nik Dheshe dhe 17 vjeqari me inicialet AG kishin kërkuar në apel në dryshim të masës së sigurisë të vendosur nga gjukata e lejës në 20 maj, por pas shurtimit të dosjes e timore, trupa gjukuese refuzoj diqka të tilë. Si pas burimeve, prokuroria është në pritjet përgjyqës e ekspertizës mjeko ligjore, e cila dhëtë vërtetoj nëse 5 personet kanë abuzuar apo jo seksualisht me të miturën, dërsa ta arrestuarit e kanë muhuar diqka të tilë. Ata u arestuan nga policia pas denuncimit të 15 vjeqares në zënë shkollës 9 vjeqare të tarajit e cila pretendon se përmes shantajit është përdhënuar me dhunga këto shtetas. Referuar dëshmisë së vajzës, rezulton se përsoni par që ka abuzuar me të miturën është 32 vjeqari ka qorri. Këj fundit kështë patur lidhje me 15 vjeqaren dhe në muajnë mars, ma di kështë e blerë një telefon për të komunikuar me të. Ka qorri arritur që të mashtron të të miturën e të mertë në automjetin e ti, e më pas ka abuzuar seksualisht duke i bërë video e foto intime, të cilat janë shpërndare dhe të 4 personat e tjerë ta afrë me njëri tjetrin. Për mes videove dhe fotove, 5 personat kanë arritur ta shantazhojnë të, të miturën dhe ta detyrojnë të krye mardonje seksuale me tonë mënyrët për sëritur. Pas disa kohë, shqetsimin e vajzës kishin arritur ta kuptojnë edhe familjarët, nërsa për balë kërcenimeve të vazhdueshme, e mitura ka vendosur më në fund të rëfej që ka ndollur. Si prova jo ka paracitur telefonin me mesajet, video dhe fotot të të cilat i andërguar prej personave në fjal, nërsa ndaj të rëshëngritur akuz disa qytetet të vëndit, dërsa qytetarë dhe aktivistë kërkonin parendalimin e gjarive të tila dhe ndëshkimin maksimal të autorve.